Përshëndetje të nderuar ndjekës të mi, përshëndetje të dashur miq. Ja ku po vazhdojmë ditën e sotme për të sjellur tek ju lajmet më interesante, ngjarjet më të bukura që po ndodhin tek çifti shqiptar më i preferuar. Do të ndaloj tek Gjesti. Gjesti ka postuar një video duke bërë palestër. Do me thënë Gjesti nuk është ndonjë djalë që ka hyrë në peshë dhe ka nevojë për palestër, ai besoj që ka shumë energji që nuk ka nevojë fare të bëj vrap, por siç duket palestra i ndihmon për të qenë më në klasë, për të bërë nami nëpër diskoteka. Që nga ndalja e Big Brotherit, Gjesti ka patur shumë mbrëmje. Ka qenë i pranishëm në shumë koncerte shqiptare, ka qenë i pranishëm në shumë mbrëmje shqiptare ku karakteristika e atyre mbrëmjeve ka qenë po kjo energjia. Kjo energjia që fatkeqësisht nuk mund ta gjejmë te çdo njeri, zakonisht janë të veçantë këto njerëz që kanë kaq shumë energji, që kanë kaq shumë veprim, që kanë kaq shumë lëvizje, nuk kanë kaq shumë lëvizje, domethënë janë njerëz të mrekullueshëm. Dhe Gjesti ka vendosur që të argëtoj pak publikun, jo vetëm me pjesën e tij profesionale, por edhe me jetën e tij private. Në këtë video që ju shikoni është Gjesti me të gjitha gjestet e veta, është Gjesti me të gjithë natyrën e tij, është Gjesti, ai Gjesti që ka thumbuar Big Brotherin për 7 muaj me radhë, sepse fama filloi gradualisht, njëherë në Big Brother Kosovën, ku më pas domethënë kulminacioni ishte në Big Brother VIP Albania. Shumë i dashur, shumë i gëzueshëm, Gjesti ka shkruar në Instagramin dhe në grup në Instagramin ku të gjithë fansat janë tashmë të tubuar në atë grup për natën e sonte. Ju e dini që Gjesti po bëhet gati në palestër për sonte. Sonte do t'jemi në Rinora 4. Të gjithë shqiptarët të Zvicrës do kenë fatin për herë të parë të ndjekin një super performancë nga ana e Gjestit. Gjesti sonte do t'jetë në diskotekën më të frekuentuar shqiptare, në atë diskotekë ku kanë kënduar yjet e mëdhej shqiptare, në atë skenë ku janë ngjitur artistët më të mëdhej, do të ketë fatin të ngjitet ikona e kohës Gjesti. Sonte diskoteka është e prenotuar pafund. Domethënë, shqiptarët nga gjithandej kanë rezervuar për të qenë sonte pjesë në Rinora 4. Domethënë, pritet të jetë një super ambient, pritet të jetë një super atmosferë, pritet të jetë një festë e madhe. Gjesti po përgatitet se sonte i duhet shumë energji, pasi që Rinora është diskotekë shumë e madhe dhe të rëmben me energjinë e saj, sonte do të bëhet nami. Sonte do vallëzohet, sonte do festohet, sonte do kremtohet. Gjesti do t'i këndoj të gjitha këngët dhe me patjetër me publikun shqiptar do të këndoj atë strofën e voçkël që kanë ndjerur në rrjetet sociale të këngës Veshu e Nreçu, që në fakt videoklipin tashmë e kemi parë të gjithë realizimin e këtij videoklipi që është bërë në Austri. Gjesti po përgatitet për këtë gjë, besoj që është në emocione pafund, sepse çdo mbrëmje, çdo takim me shqiptarët, çdo moment i bukur, çdo diskotekë e mbushur është emocion në vete dhe të dhuron atë energjinë e bukur, të dhuron atë pozitivitetin dhe Gjesti siç duket e pret me shumë krenari sonte për t'u ngjitur në skenën më të bukur të Rinora 4. Kjo video më tërhoqi vëmendjen dhe në fakt dëshiroja ta komentoj sepse na mungon energjia e këtij djalit. Gjesti siç duket e ka kap veten me shumë pozitivitet, e ka kap veten me shumë energji, e ka kap veten me shumë adrenalin dhe po punon shumë me veten e tij për të qenë gjithmonë i freskët dhe për të qenë gjithmonë me energji të bukur në skenë. Domethënë po përgatitet për të shkuar drejt hapat e artistit të madh, edhe pse muzika është sfidë në vete. Muzika është luftë në vete, duhet të punosh çdo ditë, duhet të japësh energji çdo ditë, duhet të japësh kreativitet çdo ditë për të qëndruar në skenë, pasi që konkurenca dhe lufta që ka ky rrugtim është shumë i madh. Gjithsesi, Gjesti ka një mbështetje shumë të madhe, ka një menaxhim shumë të bukur, domethënë po menaxhohet në formën më të mirë dhe kjo po e bën që Gjesti të jetë superlativ në skenë, domethënë të vi me energji të bukur, të vi me pozitivitet. Sonte Gjesti do të jetë krejtësisht ndryshe nga diskotekat e tjera. Do të thoni ju pse? Sepse ambienti
dhe interesimi që shqiptarët kanë për të qenë sonte në Rinora 4 për të ndjekur gjestin është shumë më i madh nga çdo mbrëmje që gjesti ka patur më herët. Kështu që me shumë pozitivitet, me shumë dashuri, me shumë adrenalin, ne do ta presim gjestin dhe do të shohim se çfarë do të ndodhen sonte në Rinora. Do të thënë sonte keni fatin të ndjeni këtë energjinë e bukur që disa shqiptar në përvendet e tjera e kanë ndjerë. Ne do të ndjekim gjestin dhe do t'i sjellim të gjitha videot nga nata e sonte.